Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë teleshikuesve nga Ona Ndikap Gjumë, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do t'ju njohë së pari me titull kryesor të gazetave për sot, jemi ditë e premte, data është 13 dhjetore vitit 2019. Do kemi mundësi ta nisim me gazetën Panorama dhe më pas do të shohim gjitha të përditshme që kanë mbritur në redaksi. Ne kemi kryer artikullin e gazetës Panorama në këto momente në ekran, shohim edhe me detaje. Lista e re e ISSH-s, pra lista e re e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, pensionet 1028 emrat që marrin 5.000 lekë shtesë. ISSH publikon emrat e rinj të minatorëve, metalurgëve dhe naftëtarëve që marrin shtesën. Lista e ndarë për Tiranën dhe gjithë qytetet e lexoni nga faqja 15 deri në faqen 17 mbi gjithë ata që janë të interesuar që duan të gjejnë emrin e tyre. Fotot e pabotuara ditën kur regjimi njohu PD-n si parti politike, festa dhe kërkesat e themeluesve botojnë për herë të parë pamjet e fiksuara nga gazetari i AFP-s, e gjeni në faqet 12-13, shoqërohet edhe me një foto që kemi në ekran. Kalojmë në të tjera zhvillime, duke mbetur tek gazeta Panorama. Idiot, ignorant, vulg debati mes pedagogëve dhe deputetëve, Marku e keni bërë parlamentin si furgon. Përplasja për paketën anti-shpifjet propozuar nga Rama, pse pedagogët e gazetarisë kundërshtojnë 2 projekt ligjet për censur. Mund të lexoni çfarë ka ndodhur dje në kryesinë e kuvendit, faqet 4 dhe 5, në foto janë pedagogët dje në komisionin e medias në kuvend për diskutuar për ligjin anti-shpifje. Nisë SPAK, pra nisë struktura e posaçme antikorrupsion, SBA sjell 35 specialist hetime niveleve më të larta, debat mes kreut të KD-s dhe presidencës. Në Burrel shfaqen maskat grabisin 15.000 euro, këtë ngjarje të plotë lexohen në faqen 10 se çfarë ka ndodhur. Basha nis akuzat, krye prokurori kërkon emra nga hetimet, tërmeti shfaq zgjeben sëmurët një 5 vjeçar, e lexoni nga faqja 6 deri në faqen 9. I vlerëson Meta, izraelitët mbyllin misionin, ja ku keni gabuar, në faqen 8, këshillat e ekspertëve izraelit. Në brendësi do të shohim pak edhe opinionet dhe komentet e ditës sotme në faqet 18 dhe 19. Jemi në këto momente në ekran me njërin prej tyre që vjen nga Agim Baçi. Agim Baçi shkruan pse nuk e ndalonim dot ikjen e Agron Tufës. Detyronin ta linte këtë vend e të udhëtonte diku ku njerëzit nuk kanë frikë nga e shkuar e bashkëqytetarëve të vet. A mund të konsideroheshin të rrezikshme disa SMS, ndonjë shkrim i Brahos, brokajt e tarifës, apo një dëshirë perverse e ish-ministrit të diktaturës Osman Murati, që shprehte gatishmërinë për ta vrarë me dorën e vet? Këto dhe shumë pyetje të tjera që i ka bërë shumë kush prej nesh që njihte Agronin, mund të ishin ende të debatueshme për këtë largim të trisht, nëse nuk do dilte në pa një anë krejt tjetër e historisë së përplasjeve me nostalgjikët e kohës së diktaturës që arriti kulmin e vet pas debatit për librin Krimet e komunistëve gjatë luftës të zëvendësit të Tufës në Institutin e Studimeve të Krimeve të Komunizmit, zotit Qelo Hoxha. Të plotë lexoni në faqen 19. Nga Leonida Amërtiri, keni mundësi të lexoni, kemi një tjetër opinion në ekran, për qeverisje ndryshe dhe jo pazare postesh. Secila këmbgul në të vetën, sheri rizgjuar, gjithçka bëhet për poste të rëndësishme, vendin e presidentit e kërkon si një rapal dhe pala tjetër, edhe pse ai nuk është një çështje urgjente që nuk pret. Kështu ndodh edhe për Ministrinë e Brendshme dhe atë të Drejtësisë, të cilat vlerësohen si të tilla për nga rëndësia që kanë që të shërbejnë forcimit partive të tyre. Cicmicet me njëra tjetrën bëhen tërkuz sikur duan tu hapin udh zgjedhjeve të reja, pra nga zgjedhjet në zgjedhje. Bëhet fjalë pra një opinion i Leonida Mërtirit për situatën në Kosovë. Ne do të kalojmë tek 2 opinionet që vinë në faqen 18 në këto momente. Fatbardh Kadilli, zyrtari i Partisë Demokratike, shkruan karuseli i shtetit në përgërmadha. Të plotë lexoni në faqen 18 dhe nga Birgjit Mas i Deutsche Welles mund lexoni mashtrimi Brexitit për britanikët.
Përfunduam gazetën Panorama, ishin gjitha zhvillimet në numrin e ditës sotme në këtë të përditshme, ne do kemi mundësi që të zhvendosemi në gazetën Mapo. Fotograsorët e gazetës Mapo janë Ilir Meta dhe Ardian Dvorani. Ne kemi në këtë moment në ekran edhe kryer artikullin. Përplasja për KD-n, pra përplasja për Këshillin e Emërimeve në drejtësi, Meta Dvorani në video luftash. Kreu i KD-s pas përballjes në Prokurorinë e Tiranës, si kundërpërgjigjet zëdhënësit të kreut të shtetit Tedi Blushi, Dvorani deklaron, ofroi video, nuk kam deklaruar se KD nuk funksionon nëse merremi pa ndehur. Blushi, mos dëmto provat se do të rëndosh më shumë pozitën tënde. E gjeni në faqen 3, çfarë ka ndodhur, le të themi debatet apo replikat edhe ditën e djeshme. Krimet e komunizmit, dëshmia e Tomi Kondakçiut preva gishtat që mos të këndoja për Enverin, e lexoni në faqet 12 dhe 13. Media online, VOA pra zëri Amerikës, Komisioni i Helsinkit i shqetësuar për paketën antishpifje. Këshilltari i Komisionit të Helsinkit, Bob Hand, tha se çështje si kjo vë në pikpyetje autoritetin moral të Shqipërisë kur trajton çështje të lirisë së medias në vende të tjera. Shëndetësia bën pacientësh nga Ballkani nëpër spitalet private të Turqisë. Në pamundësi për të marrë trajtime shëndetësore në vendin e tyre dhe të stepur nga çmimet tepër të larta në Europën perëndimore, të sëmurët ballkanar si kanë kthyer sytë nga spitalet turke. Në faqen 2 mund të lexoni detajet pra le të themi nga kjo situatë. Mbështetja për tërmetin, Banka Botërore akordon $100 milion për Shqipërinë. Drejtori ekzekutiv për Shqipërinë në Bankën Botërore, Patricio Pagano, njoftoi se ky institucion ka vendosur të lëvërojë 2 hua për rindërtimin e banesave të shkatruara prej tërmetit. Kemi suplementin Mapo Shëndet, Këshilla, flet dermatologja, problemet e lëkurës gjatë dimrit, si trajtohen kujdesi, shenjat që tregojnë mungesë të vitaminës D. Rekomandime ushqimet që luftojnë infeksionet urinare. Ne do të vijojmë në të tjera zhvillime në gazetën Mapo. Hetimet për tërmetin, kryeprokurori Olsian Çela takim në Prokurorinë e Tiranës. Në fokus të veçantë të takimit ishte mbështetja që prokurori i përgjithshëm Olsian Çela u ofroi drejtuesve dhe prokurorëve për procedimet që lidhen me dëmet e shkaktuara nga tërmeti. Koment nga Luciano Boçi, tërmeti Piza që rrëzoi propagandën në arsim. Nga Birgjit Mas, mashtrimi Brexitit për britanikët, lexoni në faqen 7. Opinioni vjen nga Klodian Tomori dhe mban titullin Rumpall qeveria. Në gusht të këtij viti, qeveria shqiptare miratoi planin kombëtar të veprimit për burimet e rinovueshme të energjisë. Vetëm një muaj më vonë, përmes urdhrit numër 339, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë miratoi kapacitetet e reja të energjisë diellore. Sipas urdhrit, në 2 vitet e ardhshme qeveria do të jepte leje për ndërtimin e implanteve fotovoltaike me kapacitet total të instaluar 490 MW. Nga këto, 290 mega do të ishin energji e prodhuar nga implantet e vogla, të cilën shteti e blen me çmim stratosferik, €100 për megawatt, ndërsa pjesa tjetër ishte përcaktuar si implante të mëdha, të cilat nuk kërkojnë subvencion nga shteti, por e shesin energji në treg të lirë, shkruan Klodian Tomori, i cili vijon. Por qeveria shqiptare tani është një makinë pa frena dhe pa timon që ecën kuturu. Një ditë më parë, ministri i Energjisë Belinda Balluku deklaroi se mbështetja shtetërore për implantet e vogla që prodhojnë energji nga dielli është një abuzim të plotë. E lexoni në faqen 7, Rumpall qeveria, opinioni nga Klodian Tomori. Përfunduam dhe gazetën Mapo. Do të jetë emision në këto momente gazetës Tema për të parë numrin e kësaj të premteje. Në foton kryesore është Ardian Dvorani, kreu i KD-s, pra kreu i Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Një përgjigje për Metën, kreu i KD-s reagon pas shantazhit të presidentit dhe zëdhënësit të tij gojshturur, e gjeni në faqet 4 dhe 5. Lobimi rus, dosja kundër Lulzim Bashës mbërrin në gjykat, prokurorët e çështjes shpëtuan kreun e PD-s nga akuzat për pastrim parash. Rrëfimi prekës i gruas nga Pogradeci, burri i parë ishte i martuar me 2 fëmijë, i dyti iku pa e ditur që isha 7 zën, e lexoni në faqet 6 dhe 7.
Si e pash ish deputetin gjysmë të vdekur në burgun e ri të Tiranës, Utmerova, dëshmi rënqethse e doktor Konomit, në faqet 10 dhe 11 është rubrika dosier, pra rubrika histori, që gjeni si çdo ditë në gazetën Tema. Kallëzime kundër administratorëve dhe ndërtuesve po fshehin dëmet e tërmetit. Rubrika e përditshme Antena brenda familjes, Jari shqetësuar që tërmeti po përçan aleatët me Partinë Demokratike. Shënim, arroganca e tyre që vetquhen gazetarë përballë deputetëve e gjeni në faqen 6 në brëndësi. Po në brëndësi, por në faqet 8 dhe 9 ne do të shohim opinionet dhe komentet e ditës së sotme, ashtu siç bëjmë çdo ditë në gazetën Tema. Do të jemi së pari me atë se çfarë shkruan Nikol Lesi, pra botuesi i gazetës Koha Jon, e kemi në ekran. Përse gjyqi ndaj Saljanjit e Babales nuk është politik. Asnjëherë nuk kam besim te pushteti, sidomos në raportet e saj me median, parafutemi në rreth vicioz dhe spirale antidemokratike në raport me lirinë e fjalës, shkruan për ndër të tjera Nikol Lesi. Nga Artura Jazi mund lexoni sa shumë udhimset fjala e lirë disave. Artura Jazi ndër tjera shkruan, ka ardhur koha që edhe media të mësoj të zbatoj ligjin, t'i përmbajt të vërtetës dhe askujt tjetër, ka ardhur koha që ligji të veproj një lloj si ndaj shpifësit me imunitet, ashtu edhe ndaj mbrojtësit dhe përfituesit të tij. Nga Nikol Lesi dhe Artura Jazi, opinionet e tyre i gjeni në faqen 9. Kalojmë në faqen 8 për të parë një tjetër opinion që vjen nga Ylli Pata, tentativat për të kthyer 8 dhjetorin si 8 nëntorin e PKSH-s. Është fakt historik dhe unik krijimi i Partisë Demokratike dhe si i tillë, ai duhet trajtuar, por nuk mundet që vetëm PD të privatizojë dhjetorin, pasi ishte një shoqëri e tërë që mbështeti ndryshimin, edhe pse nuk u ngjiz me këtë forcë politike për shumë arsye. Dhe së fundmi editoriali ditës nga Merobaze, e kemi në ekran. Fushata linçuese e Medës ndaj Dvoranit është betejë për të bllokuar gjykatën kushtetuese. Merobaze shkruan, mos ja vini re që ka harruar dhe tërmetin apokaliptik këto ditë, ka tërmetin e tij përpara. Të plota në faqet 8 dhe 9 unë lexoj një pasazh për të kuptuar se për çfarë bëni fjalë pra shkrimet e ditës së sotme. Lëm pas edhe gazetën Tema. Do të zhvendosemi edhe nga kjo e përditshme dhe do të vijojmë pas hyrjen e Shtypit me gazetën Dita. Ashtu siç bëjmë çdo ditë në fakt, krye artikullin e kemi nga Viktor Malaj dhe është menjëherë në ekran. Viktor Malaj shkruan pra heronjt e rrem të dhjetorit. Një dokument i sigurimit të shtetit i shtatorit të vitit 1990, ai ishte lëvizja e dhjetorit një revolucion apo hallk e zinxhirit të vendimeve që morën një grusht njerëzish në kupollën e udhëheqjes komuniste. A u rrëzua apo u zëvendësua me plan regjimi komunist. Duke parë të tjera detaje. Një episod pak orë para rrëzimit të shtatores së Hoxhës në zyrën e Ramiz Alis, ku ndodheshin edhe Sali Berisha dhe Azem Hajdari. Përgjigjja e tij e çuditshme kur sigurimi i shtetit e informoi mbi disa përgatitje në qytetin Studenti, ku gaboi kupola komuniste me Sali Berishën dhe arsyet pse perëndimi u pajtua me këtë mënyrë, çfarë mori në varr Ramiz Alia dhe çfarë fshehin Sali Berisha e Fatos Nano, e lexoni nga faqja 2 deri në faqen 4 për kryer artikullin nga Viktor Malaj. Okej, ne shohim të tjera zhvillime. Ekskluzive intervistë Spartak Braho, a ka ekzistuar plani për vrasjen e Tufës? Deputeti një përgjigje për Bardhyl London, Visar Zhitin dhe Muçnanon dhe një apel Agronit të rikthehet në Shqipëri përpara se Zvicra t'i refuzoj azilin. Në brëndësi kultur Mojkom Zeqo përkthimi si afërsi apo katastrofë, rubrika nga Erben Duka për Saljanjin dhe drejtorin në azil. Kalojmë edhe në pjesën e sipërme me disa zhvillime të tjera. Njoftimi i SSH-s, pra njoftimi i Institutit të Sigurimeve Shoqërore, lista me 1028 emrat që përfitojnë pensione suplementare. Ministria, amnistia në burgje, 3 kategoritë që përfitojnë lirin. Dekorata, 75 vjetori rënjes Kosova nderon familjen Shaqiri, e gjeni në faqen 21. Lëm pas edhe gazetën Dita. Do të vjojmë pas hyrjen e Shtypit me gazetën Koha Jon.
E kemi gazetën Koha Jonë në këto momente. Zoti kryeministër tërhiq ligjet antimedia. E vetme gjë normale që mund të bëjë kjo qeverisje dhe kryeministri Edi Rama është tërheqja nga ky projekt dhe t'u lërë komunitetit gazetarëve ta hartojnë vetë projekt ligjin. AMA, pra Autoriteti i Mediave Audiovizive, dhe AKEP, pra Autoriteti i Komunikimeve Elektronike dhe Postare, të dy institucione që varen nga qeveria, kanë të drejtë me këtë projekt ligj tu vendosin gjoba mediave deri në 10 milion vetëm për një shkrim, si dhe të mbyllin portalin pa një vendim gjykate. Ky projekt i qeverisë Rama është kritikuar nga OSB dhe organizatat ndërkombëtare të gazetarëve. E lexoni në faqen 3 pra ky artikullin në numrin e ditës së sotme. Doris Pak, Bashkimi Evropian të hetoj skandalin dvorani, Rama po kap drejtësin me paratë e Bashkimit Evropian. Në këtë foto që shohim në ekran është kryetaria e forumit të gruas në PPE, Doris Pak. Editorial nga Nikol Lesi, disa mendime për projekt ligjin për portalet përgatitur nga qeveria. Në mediat e shkruara dhe radio televizive nuk guxon të shpifësh apo të fyesh pasi përfundon në gjykat. Edhe për portalet duhet patjetër i njëjti standard pas një diskutim, por me qenë se kemi ndër këto 28 vite eksperjenca të këqija në raportet e qeverisë me median, duhet të jemi shumë të plotë lexoni në faqen 2 pra editorialin qëndrimin nga Nikol Lesi. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha në Durrës Vangjush Dako duhet të ishte në burg. Kryetaria e LSI-s, Monika Kryemadhi, akuzimi i parë është vrasje me dashje 51 personave. Nën kryetari i LSI-s, Vasili Apel Medias, bojkotoni Ramën, lërini atë vetëm me RTV-n e tij. Reforma në drejtësi, ambasada e SBA në Tiranë tregon se si do të funksionojë SPAK-u. Qeveria Rumpall, gazetari zbulon 2 deklarata kontradiktore të shejtanit të kabinetit Rama. Kjo është e gazeta Koha Jonë, gjitha zhvillimet e pasqyruara në numrin e ditës së sotme. Ne do të vijojmë në një tjetër përditshme. Gjejmë gazetën Telegraf. Do të shohim numrin për këtë të premte. Jemi pra edhe në datën 13 dhjetor. Ne shohim edhe gazetën Telegraf. Po financoni një reformë katastrofike që po shpërbën shtetin në Shqipëri. Eksperti politikës jashtme gjermane dhe këshilltari kancelares Merkel u shkruan liderëve të Bashkimit Evropian me milionat e taksa paguesve evropian po shkatroni shtetin e së drejtës në Shqipëri. Politikani e njohur evropiane Doris Pak lëshon akuzat forta kundër kryeministrit, i cili po kap drejtësinë me paratë e Bashkimit Evropian. Ky ishte krye artikulli. Bujar Nishani është presidenti i Republikës, Shqipëria është marrë peng nga regjimi autokratik, monopartiak, oligarkët dhe krimi organizuar. Jordan Daci, projekt ligji për ndryshimet në gjykatën kushtetuese në lidhje me betimin është një puç kushtetues. Akuzat e kryemadhit, kryeministri u tall me një njeri me probleme mendore, 51 persona humbën jetën për faj të tij, e gjeni në faqen 7. Kalojmë tek disa zhvillime nga aktualiteti. Më 19 dhjetor gazetarët do të protestojnë para kuvendit. Ministri Klosi me partnerët do monitorojmë ujërat detare. Nga 15 dhjetori do të paguhen vetëm rrogat dhe pensionet. Emigrimi, bashkimi familjar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, Zvicër dhe Itali. Intervista Elda Berberi, ja si mund garantoni banesën dhe të mbroni investimet tuaja në biznes. E gjeni në faqet 16 dhe 17. Okej, ne do të shohim një tjetër zhvillim. Fshatrat e rënuara jashtë vëmendjes së shtetit. Fotoreportazhin nga Durrësi, Thumana dhe Mamurësi, dëshmitë e banorëve të pandihmë dhe familjeve që nuk kanë marrë asgjë nga bashkitë. Situatën dëshpëruese rëndon edhe më shumë mungesa e ekspertëve dhe inxhinierëve për të vlerësuar banesat e tyre. Speciale, qeveria flet rrothe për profesor Malaj dhe kundër bordit. Emin Musliu, në Fier zuhodhën 400.000 kg dinamit. 75 vjetori rënjes heroike në Kosovë, Bahri Shaqirit, e lexoni në faqet 6, 10 dhe 13. Kalojmë në këto momente në rubrikën suplementi, pena shqiptare, pra një rubrikë zëruar që vjen si çdo të premte. Shpendi Topollaj, vargjet e Fishtës, lahuto e Malëcisë aktuale dhe sot, Pëllum Kulla, sa kushtojnë maskat, Duro Mustafaj, fytyra e një qyteti.
tregime Hysk Borobojka, i pas 3 Sami Miloshi, një grua me fëmijë në krah Agim Hushi, triumfi jetës Fasli Haliti, Ari Gjeshkat, Izet Shehu, poezi dhe tregime nga Xhevair Spahiu, Real Lazgush Poradeci, Dimër, Fato Sarapi, Timos më lër vetëm, Arshi Pipa, Popullit Tim, Xhevahir Cirongu, Arben Duka. Poezi Mimoza Çobo, Vojsa Vanelo, Bedrieli Mehmeti, Vaso Papaj, Vullnet Mato, Frederik Reshpja, Petra Shëristo, Alma Jaku, Ismail Gjaferi, Petrit Ruka. Nga faqja 18 deri në faqen 30 është suplementi Pena Shqiptare. Nga Luan Rama, nën kryetari i LSI-s, kene mundësi lexoni opinionin me titull Realiteti dhe shërbimi pervers ndaj kryeministrit. Nga Filip Kosnet, ambasadori i SHBA-ve në Kosovë, kur nuk kemi inkurajuar ndryshimin e kufive. Mojsi Dalipi shkruan Partizani Tirana, derbi përurues, gjitha komendet i gjeni lexoni në brëndësi. Do të zhvendosemi në këto momente në gazetën e parafundit, është Gazeta Sot, dhe në pas do të jemi edhe me Panorama Sport për zhvillimet sportive, por shohim së pari Gazetën Sot. Ilir Meta, tentativa për të uzurpuar KED-n për Këshillin e Emërimeve në Drejtësi, ja strategjia për zvendësimin e Dvoranit me Vitore Tushën, ngritje e kushtetueses alarmon presidentin. Dvorani dhëmb për dhëmb me Metën, disa funksionar kanë për zemër lojrat mediatike dhe jo zbatimin e kushtetutës. A shpërsot lufta, Ilir Meta shantazhon hapur Ardian Dvoranin, nxjerr video në anglisht dhe u dërgon mesazh ndërkombëtarëve. Ambasada e SHBA u fut të dridhurat politikanëve, ditëve kur zyrtarët ishin të paprekshëm u erdhi fundi, do të sjellin 35 prokuror për ngritjen e SPAK-ut. Zbardhet lista e 5, janë 1000 naftëtarët, minatorët dhe metalurgët që do të përfitojnë pension suplementar, emrat në çdo qytet e gjeni në faqen 12. Qeveria rikthen ligjin, premton amnisti për dënuarit në fund të vitit, ja kategoritë që do të jenë më të favorizuara. Komente dhe analizat e ditës sotme, Besi Bekteshi shkruan lojrat ligjore të lejim ndalimit në media. Nga Bardhyl Bejko mund lexoni atentat drejtësisë në mbrojtje të ervinëve të partisë. Skënder Kapiti shkruan kundër Nobelit për handkten faleminderit Turqi, Maqedoni dhe Afganistan. Mbetemi në gazetën Sot, Zvicra heq anonimatin për llogarit nga Shqipëria, pritet të dalin emra politikanësh të lartë, miliona euro të fshehura jashtë. Editorial nga Kliti Topalli, degradimi presidencës dhe paranojat e Ilir Metës. KLP, pra Këshilli i Lartë i Prokurorisë, shkrin krimet e rënda, agent Ibrahimi, më 19 nëntor SPAK-u nis punën, ja si do të zgjidhet kreu i prokurorisë së posaçme. Lulzim Basha gati të shpëtoi SPAK-ut pas përplasjeve mes prokurorëve, dosja përfundon në gjykat. Kreu i Partisë Demokratike akuzohet vetëm për falsifikim. Kuvendi miraton projektin e fiskalizimit, zero kosto për 10.000 biznese, shtyhet për në shtator afati aplikimeve, ja edhe detajet mund i gjeni në faqen 13 mbi të gjitha për bizneset apo kategoritë e bizneseve që janë të interesuara për ligjin e fiskalizimit. Lëm pas edhe gazetën Sot, do të jemi në këto momente në Panorama Sport, do të marrim zhvillimet sportive të ditës. Sot kemi ndeshje shumë interesante, derbin e kryeqytetit Partizani Tirana. E kemi në ekran edhe kryartikullin, pra Partizani Tirana, ajo që theksuam, e premte 13 dhjetor, pra ora 19:00, derbi i një bote tjetër. Në fot janë trajnerët Lerda i Partizanit dhe Egbo që do të drejtojë Tiranën në këtë ndeshje. Luhet për herë të parë në stadiumin Erol Benja, rekord me shitjen e biletave për 1000 vjeçarin e ri, drejtohet edhe nga 2 trajnerë të huaj. Tirana projekton 4 sulmues, demat bëjnë eksperiment. Luan edhe Muzaka, Tiranës i duhet fest, Partizani ka durim. E gjeni nga faqja 2 deri në faqen 7, gjitha zhvillimet pra në prag të derbit të ditës së sotme. Kuksi tentohet jashanica nga Skënderbeu, mbrojtësit i përfundon pezullimi dhe pëlqet shumë nga Duro, gati negociatat në faqet 8 dhe 9. Prag kampionati, mini futbol, Balliu, ja objektivat e sezonit të ri. Peshngritje, një yll i ri në shtang, Salia i kampion në Europe, e gjeni në faqen 22. Shohim edhe zhvillimet nga sporti europian.
Mercato në Itali, Kumbulla dhe Rahmani lindë ideja e Interit shqiptar. Liga e Europës avancon Xhaka, Strakosha, Çao nga divani. Juventus rigjeti golin e Europë CR7 para Cristiano Ronaldo, dua Reali në finale. Spanjë klasikja, Barça blindon Messin dhe thret ushtrin, e gjeni në faqen 17. Ishte gjithçka në Panorama Sport, kjo ishte gjithë pasyre Shtypit për ditën e sotme. Jemi në studio, nisim komunikimin së bashku, se përket temës së ditës, flasim për tërmetin e 26 nëntorit dhe ju pyesim a keni realisht besim se përgjegjësit do të ndëshkohen për asaj përket veprimive që po bën prokuroria dhe më pas le të themi nëse çështja do të çohet në gjykat edhe i gjykata. Telefonin në studio, komentoni në rrjetet sociale dhe votoni në sondazhin që kemi në ekran. Në rreth 300 vota që janë deri në këto momente, me popra që kanë besim se përgjegjësit do ndëshkohen, janë përgjigjur 32% dhe 300 personave që kanë votuar, 68% thonë që nuk kemi besim se përgjegjësit do ndëshkohen. Është një diskutim shumë interesant dhe diçka shumë e rëndësishme në fakt edhe në këtë situatë që jemi, që ndodhi ajo që ndodhi, por ata që kanë përgjegjësi të ndëshkohen. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Mirëmëngjesi nga Shkodra. Të përshëndes, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Besimi im është Po? Besimi im është 50% për drejtsinë shqiptare edhe 50% për nërkombëtarët, që të shkojnë 100%. Kanë rreth 100 vjet drejtësisë shqiptare nuk i ka punu konari. A kanë pas me bateri, ase si kanë pas ata dinë, se shihet burgosit që janë bon kohët komunizmit, në demokracie, gjana një korrupsionit të mërshëm. 2 fjalë do them për Arben Malen. Po, ma thuaj. Arben Mala ankohet që e kanë zbrit për pozitet qeverinë e njërë ka shkel etikën. Për menimin tim, Arben Mala a dash mu hek me ko, po pse kështu? Kur ish kryeministër Dr. Berisha ja ka dhanë me shkrim për shoqatën kombëtare punë demokraci për burgjet e internimit asaj kohe që më njoh vjetërsia, edhe ai a ka bën me drejt apo drejt ka kthy kur fort përgjigjet e gjona që edhe sot po vujnë shqiptar për burgjeve e për vatnisë e për gjona. Është shumë e të mërshme. Prandaj ai mos ankohet hiç se ka merituar me kohë këtë punë, se nuk kanë pa kanë 300.322 vet burgë internime ordinare me kohë. Tani, për të ma dhënë një përgjigje me një po dhe një jo, ju thatë kam 50% besim të drejtësia shqiptarë, 50% e ka e huaja. Pyetje se eksakt në ekran, si përgjigjesh, ke apo jo besim se nuk e kuptoj gjithë këtë që thua? Po, do njësë... Qofë se je vendimin vetëm drejtësia, shkon qofë se... Se kanë kalu, për shumë, kanë fitu ose gjanë për me kalu me spake me këta, do dinë se kanë kënë prokuror gjykatës me vite. Pa mësish nështë, nuk kanë bo korrupcion, por kanë hë njërëzit në burg për kur gjanë. Paka shumë e ke mendimin që varet shumë nga kush gjykatës do t'jepet vendimi, ata që kanë kaluar vetingun apo ata që se kanë kaluar. Po, edhe ata kanë fajet e veta, sigurisht që po. Okej. Të përshëndes. Të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, manim një tjetër opinion, unë besoj se diskutojmë diçka të rëndësishme. Në pranga, le themi që tjetë arrestuar, nuk e di ndoshta janë thirrur për të pyetur dhe nuk është bërë publike këtë nuk e dim, por më shumë se 2 javë pas tërmetit, kjo është situata pra që thjesht vijojnë hetimet. Keni besim se përgjegjësit do të shkojnë apo jo? Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndes dhe unë. Po, më thuaj. Përsa i përket temës ditës, të parën se kam pyetën, nuk kam besim. Që ti në sinqerë. Pse s'ke besim? Unë nuk kam besim, Aldi. Kemi edhe një krye prokuror të ri, që nuk është se i ka në dorë vetë dosjen, sepse ka pasur ca ndryshime me reformën drejtësi, por u ka dhënë mbështetjen maksimale prokurorëve që po hetojnë. Ai ka thënë që përgjegjësit do dalin edhe me emra. Atje besim paktën prokurori i ri apo jo? Nuk kam besim, Andi. Tani kush po e mbështet te? Kush?
Kush janë ata që e përshtetën? Ma thuaj kur mbështet. Kush janë? Një fjalë urtë popullore thot gazetat tona, i Zotit ndërgoman nga bata. To do të punë ndërgjegja dhe përkuftimi i çdo një ndërgjegja. Tu shiko se unë nuk kam besim, të jemi sinqert. Unë as djalin tim nuk e mbroj nëse ky djalë merret me drogë, merret me prostitucion, merret me vjedhje, korrupsion, kriminalizim e me radhë. Nuk e mbroj në asnjë mënyrë, të jemi sinqert. Po tani fi këtu. Unë ndjek me vëmendje emisionet tuaja dhe gazetat. E dyta është kja. Dhe gazeta sot, qoftë tema që unë për të cilat nuk kam as 20% besim, as dëhën që të tjenë të vërteta, absolutisht jo. Mirë po thoshtë aty, spaku aku dy të çfarë, do të arrestoj, do të dënoj ish kryeministra, ish ministra, ku dy të çfarë. Tani, shiko që jemi këtu ne. Ne nuk fofëm një realitet, ose të vërtetën në sy, po fofëm një imaginar. Nuk do të mërja shtonë. Tani, për qeverit para artëse, që ti më sinqert, pa mbrojtur asnjërin, nuk kanë dalë kriminal në parlament, nuk kanë dalë kryebaskjar të inkriminuar, e nuk kanë asnjë gjatë tjetër nga këta. Se po të kishin dalë nga këto element, atër të thonë përsisht dakord me këto gazetarë, këto që din këto artikuj, ose analist, ose intelektual. Pra, ju lutem këtyre unë, të gjithë këtyre intelektualve, analistve, të shkom të përdrejtore, se këto është problemo, të shkom të vërtetën në sy, pa mbrojt asnjë as tjetër. Këtu kemi problem ne. Po s'punojnë ndërgjegja, për mua, po s'punojnë ndërgjegja, kolektive, e shoqërore. Për kushtimi, këtu nuk ka se si të veproj as drejtësia, as kusht tjetër. Ne kemi besim të gazetarë, sa keni Rarisandi, unë kam besim të ju, sepse ju jeni ata që e vejnë vizje politikën, ju jeni ata që zbuloni të flerat e politikës, ju jeni ata që zbuloni korrupsionin, zbuloni kriminal, pra ju nuk duhet politizohet, jeni sinqert. Gjithë mirat përshëndes. Të falenderoj telefonatën, do shoh disa komente në Facebook që kanë mbritur në lidhje me temën e ditës, pra a keni besim se përgjegjësit do të ndëshkohen sa i përket tërmetit e 26 nëntorit? Koldushe shkruan jo, thot, kanë pastë një shprehje dikur andej nga ne, thot, atë që ha ujku se zëgjar primë. Jules Blakçori komenton, mirëmëngjes e ditë mbarë, dëshkimi fajtor në Shqipëri, thot, është i një anshëm, e si do dënohen, thot, kur ata që dhanë lejet e ndërtimit për i gati 20 vitesh, sot janë në krye të qeverisë, thot, e ku është pare dëgjuar të dënosh veten, aq më keq, thot, kur janë hajdut të regjur. Por parim Kasmollari komenton, unë mendoj, thot, se çdo gjë do të varet nga se si do të reagojë krye prokurori i ri, thot, se të gjithë ndërtuesit janë lidhur me politikën, thot, mendoj se jo. Edhe unë e përmenda disi, do më thënë, të paktën rolin apo atë që ka bërë në publik krye prokurori i ri. Në Vruz Mali që shkruan Edi Rama, thot, nuk është vetëm ka gjithë shqiptarët e ndershëm, okej? Avdyl Xhafa komenton, andi, thot, ndërtuesit do të ndëshkohen, thot, vetëm ata që kanë falimentuar njësoj si ata të korruptuarit, thot, ti dënojnë. Mari Glen Selmallari, mirëmëngjes Andi, thot, them se jo, thot, se këtu është bërë batërdia me ndërtimet. Okej, vjoni dhe të komentoni po ashtu në Facebook, a besoni pra se përgjegjësit do ndëshkohen, le të themi ata që mund të mbajnë përgjegjësia, apo mund të cilësohen si përgjegjësit për situatën e tërmetit. Me ndërtimet, se nuk po flasim që pse ra tërmeti, po me ndërtimet, cilësinë, lejet e tjerë e tjerë. Përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të uroj një ditë të mbarë, më thuaj, cili është mendimi juaj? Gjithashtu, jo vetëm një ditë të mbarë, po një ditë të mbarë dhe për ju. Okej, do të kemi kohë që ta urojmë edhe vitin e ri, se këtu do t'jemi. Mërë dhe vitin tjetër mrapa. Po. Më thuaj. Unë tani, fatëlisht për saj për këtë temës, jam i bindun plotësisht se nuk ka për të nësë asë një gjë me këta i qatë tjërta. Po pse je i bindur plotësisht që nuk do ndëshkohet asë njëri kështu? Pse e ke këtë? Unë e ke të fiksuar, apo pse? Jo, unë kam punu rreth 15 vjetë ndërtim. Po. Në Durrës. Po. Asë njëherë, vetëm kur vite një tjetër njëri 8 metër kubës, 10 metër kubës, se sa ishin me rej proba, të tjirat vite zhabor granil, e trasë, e holë, cilësia komplet i prishej. Pra cilësia gati 0, thoni ju?
cilësia ishte sikur zhaborri i Erzenit. Ose, mushja mbi Sovjeta, është bo poshtësisht. Po? Dhe më thënë, mbi Sovjet, hidhe 25-30 centim, bëhet që në riparimet elektrike, mekanike, gjitha punimet, asë i dhe pune një nuk është. Zotri, po. Aleri, me që ke punuar në timën dhe ke parë këto abuzime, kush po e themi jep të urdhrin që të bëshin këto gjëra, që të mos bëj me cilësi e tjere? Ku të gjonë? Inxhinier, arkitekt, supervizor, pronar i firmës ndërtimit, kush do me thënë? Nëse mo në e thuar se jemi një situatë që po e themi në ndimon për të kuptuar çfarë ka ndodhur. Inxhinierës kanë pas asnjë faj. Po kush e ka pasur faj? Ata kanë qenë vetëm rrugtar si unë. Unë me 8.000 lekë në ditët, ata me efrin e së bëzim 300.000, 400.000 lekë në muj, vjetra fjasin. E dyta, është... Po kush e jep të urdhrin për këtë cilësi kaq të dobët e tjere tjere? Kush? Urdhri kush do të me di urdhë në burë, so mus makinat me beton, edhe hajde direkt, e shkarko. Apo, të gjithë ata që kanë bo me plate, ata që kanë bo me, që kanë put ato 12 metroshet në beton, ato nuk kanë në vjetë. Të tjera që janë bo komplet. Bile unë po usën dhe tjetërën, që unë për shumë dhe kam bo me 8.000 lekësha, ditë kam bo shtim. Edhe nuk më kanë vjetë, asë në rimon nga nuk i kanë vjetë. Se po, ishte dhe gjirë, se dhe gjak, unë kletë, që të vjo kneta, kneta lekë. Kneta është prish, aty që është devijue, o në bus kanaleve, ose në disa venet tjera që kanë qënë të gbishme. Ose nuk nga ka prezatimi, edhe ne kemi qënë në patë, nuk nga ka prezatimi i tërmetit. Se dhe tërmeti është vajtë magnetike. Edhe dyta, hekuri ka qënë hekur sovjetik. Kur që të marrë inxhinieri shkret që ka të masë rogën për me pasistin, hekuri ka qënë jo qelik, sigur ka qënë Nikosën Verit, me 7.62, po ka qënë gjizë. A i thyje i këta përdo se jerë. Zotri, të të pyes edhe diçka, po më shumë se pyetje le temi ku dëgjon një këshill apo një ndihmës. Çfarë cilësie duhet ose kush është e rëndësishme në një godinë që të jetë e qëndrueshme gjatë tërmetit? Normalisht batot projekti po, hekuri, cilësia e betonit, çfarë duhet se s'bën, domethënë që të jetë në parametra që një ndërtesë të rezistojë një tërmeti. Unë punëtor kam qenë, nuk kam qenë specialist. Po dakord, me aq sa ke eksperiencë. Po kisha det, unë do të kisha bë gropën. E kisha bë me gropë, se vjen me gropë, po. Me gropë. Po. Po kisha bë blindat me hekur 18, 20, 22. 18, 20. Pavatet e përgjithësi janë përdor. Unë i kam bë me hekur 16. A kuptoj. Po kisha ustaj mirë, ose lek më shumë do të kisha bë i Sovjet më të mirë, si ato më të mirë. E di shumë mirë se kanë vetat e mia, a kuptoj. Unë kam bë morin, katin e parë unë kam bë me bloqe. Po më sarroni një gjë që është bë deri 6-7 në godin me bloqe. Me bloqe 15 bile. Edhe prapësisht më të ishtu 4-5 kate mund të ndrohet edhe 100 vjet. Që bën buzdetit. A kupton? Plakat denosja tullave vetëm për ashtu, le që kanë filluar në Turqi të sprajtin tani, kjo është sa i mirë, po tullat kanë qenë bunë horizont. Tullat duheshin bunë kam. Duheshin vënë legalisht, po. Mori atë bën 20, e duhet i bën 25. 25. A kupton? Ose muret sot nuk janë shkuar në ato për më bë udhëtim me arbitra. Janë shumë defekte që për efekt të dekverit të saj, vetëm një këtë vjetra ka pas bojnë metër kup me tull, punëtori me të 8.000, ustaj vjetë me 15.000, e në hajtë e gjeshpia habu ke patate. E qartë. Që që cilësia e dobet nuk vjetë as nga inxhinier, as nga ato, vjetë që kanë qenë të gjithë janë një sistem, të tillë që është bërë një portësi e tillë. Në ka falë zoti shumë, se po të kishtë rafi tërmet. Në periudhën e lashit, nuk di se sa viktima do kishtë pas. Do ishte të merë. Të falenderoj shumë për telefonatën, unë e kam pak ide në të paktën për këto që thatë edhe realisht t'jap shumë drejtë domethënë. Që tek hekuri, 18, 20 e tjerë, vendosja tullave, trashësia murit, ju keni punuar shumë vjetë në rritimi, dini më mirë se unë, po
keni shumë drejt, domethënë. Shpresojmë që na kenë dëgjuar, domethënë, dhe këto janë faktorë të rëndësishëm që një ndërtesë një godin të rezistojë tërmetit ato që tha zotëria. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Të përshëndesi unë, afrohu pak në telefon ose ngrije pak zërin. Po. Më thuaj, të dëgjoj. Po. Nuk kemi besim sepse është zinxhiri i korrupsionit që këtë vend e boni katrauri. Në këtë vend do të fillojë drejtësia, në këtë vend do të fillojë demokracia nëse ndërkombëtarët do të bien prokuror të huaj, të nxjerrin para drejtësisë, kokat kryesore që kanë drejtuar Shqipërinë. Ato e sollën rampallën, e sollën shkatrimin, e sollën konfliktin që brezat do ta vujnë. Këtu nuk është halli vetëm i këtyre pallateve që i kanë bërë për lagje pas një parametër. Po këtu është bërë katraur Shqipëria që do të ketë konflikte tre breza, në qoftë se kokat kryesore që kanë drejtuar këtë vend nuk i nxjerrin para drejt, nuk i kanë prokuror të huaj me drejtsinë e huaj, këto nuk kanë guxim kurrë që të kapin krokodil, sepse të janë krokodil ku ta kapesh. Zotri, po tek krye prokurori i ri, ke besim ai po i mbështet prokurorët që po e hetojnë këtë çështje? Ai po i mbështet, por nuk e kapin dot më zotri. Është si punë e qenit, nuk e kap dot ujkun se nuk e ka frikë krokodilin sepse ai ka bishtat e vet që e zhduk. Vetëm nëse prokurorët e huaj do bien ndërkombëtar, atëherë Shqipëria do shpëtoj edhe të sekustrojë pasuria, se pasuria këtyre është marrëmendshme. Në çdo qytet të kanë biznese të fuqishme që nuk i drejtojnë vet. Për shembull, u di disa vende që kanë 3 sektor politikanët e nuk duken ke biznesi. Prandaj Shqipëria është edhe kjo ju dash, domethënë që anët sismike që nuk kanë garanci nga ndërtuesit, ndërtuesit paguajnë politikën zotëri. Edhe Shqipëria do të bëshadizet, do të kelet në azile pleq për student administrata. Prandaj ndërkombëtarët sa më shpejt krokodilët kryesor që i njeh gjithë Shqipëria, që kanë drejtu vendin, gjithë të mirat. Dakor, të falenderoj për telefonatën, do të shoh disa komente të tjera. Haki Shkopi shkruan sa i përket temës sot me thotë unë mendoj se do të ndëshkohen ata që kanë mbetur këtu, thotë, megjithëse sondazhi është për jo, unë them se po, thotë, por një pjesë bëjnë fajtor dhënien e lejeve. Kjo s'ka të bëj fare, thotë, me këtë fajtor është zbatuesi i projektit, kush e ka për detyrë të kontrollojë, thotë, materialin e ndërtimit. Ky është mendimi im, pra mendimi nga Haki Shkopi. Një tjetër opinion nga Ishor Ashatan shkruan kur ndodhi ky ndëshkim në Shqipëri, thotë, kështu nuk është çudi që t'i shpëtojnë edhe kësaj radhe. Nga Luli që na shkruan nga Gjermania i komenton Nadia Mir, pra mirëmëngjes edhe nga na jon, si të ndëshkohen ata, thotë, nuk e fusin njëri tjetrin në burg, thotë, se gjithë politikanët kanë vjedhur me njëri tjetrin. Një opinion nga Gjovalin Gjeta, po të ndëshkoheshin, thotë, do t'ishte një gjë shumë e mirë, thotë, mundësia është shumë e vogël. E dyta, thotë, janë aq shumë për në burg, thotë, sa që është e vështirë ti zëra, po t'i kapin, thotë, duhet që të fillojnë që nga kryebashkiakat e deri tek më i vogël, se me ndërtimet në Shqipëri, thotë, është bërë një batërdi e madhe për fat të keq. Okej. Do të marrim një tjetër opinion, vjoni dhe të votoni në sondazh. Nuk e di, ndoshta le të themi çështjet ndonjëherë mund të jenë edhe shumë thjeshta. Zotëria që të punuar shumë vite në ndërtim tha, domethënë e gjitha këtu të kontrollohet. Nuk duhet hekur i 16, duhet 18, 20, muret jo 20 cm gjerë, po 25, vendosje tullave jo horizontal, vertikale etj. Këto janë nëse të kontrollueshme, domethënë, të paktën nëse janë në rregullat e ndërtimit, po e themi, duhet të zbatoheshin pa tjetër që godina, ndërtesat të ishin më rezistente. Përshëndetje. Të dëgjoj më thuaj. Përshëndetje, Nadia Mir. Mirëmëngjes, të dëgjoj shumë mirë. Unë kam besim të gjykata për arsye se kam besim të Evropa dhe Bashkimi Evropian dhe Amerika. Kam besim shumë të fortë. Por deshta një gjatë tjetër kam pa në televizor si ka mundësi Monika Krymalli që gazetarëve u këndërvehet në të mënyrë. E kam pa të Top Channel. Po, e pash edhe unë. Si ka mundësi, si e ban atë, edhe ne që jem
Edhe me kanë me shkollë, se mos pa shkollë, si na të bëhna dhe mas marë se jenë. Jo që ajo nuk do të flasin të fjallë që të këtë ajo. Si kur të flasin na, e të vehna medjes, ose të shpifna, a kërmënisis që ku shkojnë, na shkojnë bërë kjo. A ne na ven hev këtë në venë më në sekunda. Po? Ju përshnes, jeni shumë mrekullueshëm. Të falenderoj për telefonatën, të uroj një fundjavë të mbarë, se sot pak a shumë të themi fillon fundjava, e premte jemi. Mirëmëngjes, si urdhëroni, marrim një tjetër komunikim. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes. Në gjatë i po fletë për këta që do një që penalisht dhe bëja këto ndërtimet pa leje. Se çfarë do të bëja të di prokuroria, po themi përgjegjës besoj se ka në këtë situatë, a do të ndëshkojnë, a do të mbajnë përgjegjësia dhe që janë përgjegjës. Po t'i gjohë vlaja tyra. Urdhë? Po ke drejtë, themi gjohë, themi. Ma thuaj, pa tjetër. Një gjohë, aji Saljani, dolin gjyqë, boni e të pesliku që boni. Aji manipulosi vitjen me ato dydi, hajdutit të vlonës. Po, tjetër... A u dënoj, ma, kush e dënoj e të mandi, nuk ka kush e dënoj më të keqe vlaj. Kush e dënoj e Tirama, dhe e dënoj, a i lirë meta, dhe të dënoj Sali Berisha, ato më bërë që i shojë në andi, po, një gjo. Po ne po flisnim për tërmedhin edhe për këta që mund të kenë përgjegjësi. Po tërmedhin më bërë njëri tjetër andi, po dënon qushi, po gjushi kush e ta mbroj. Po, të se mund. Ma thuaj, pra. Gjushi, dënohet gjushi që ka dhënë leje të ndërtimit durrës. Nuk e dim atë do ta vendosi prokuroria, domethënë. Shif që i bën ati Lulzim Bashës, ati Bagdeti Hajduti. Si më prokuroria, më jetë prokuroria ngre akuzën, zotri, asë në sti. Se do të shpëtoj vetën i Lirmeta. I Lirmeta është qënë fytë mërbur. Okej. Për që akuzë për të prokuror të këtu në andi? Tani prokuror dhe ngre akuzën, më thënë. Ti thua janë këtyre tjere shmendimi tëmë, dakor? Dëgjove Monika Kremallin më rome. E dëgjove. Unë e korruptume jam, thoto. Se jam morë me të... Ore, ta jam gjithë korruptume. 3.000 jashtetet o andi, ka qunë Anglika për studime o andi, që i pranonte që u kam me bëllinë në ty pa piktur për ajo gru. Ajo gru e poshtër mërë. Ajo hajtu, ajo krimine. Mirë, dakord, falenderoj. Tërmeti 26 nëntorit, a keni besim se përgjegjësit do të ndërshkohen, janë rreth 450 votë deri në këto momente. Vion paka shumë 1%, vetëm 32% thonë që po, se kanë besim se përgjegjësit, gjithë ata që ndoshta le të themi kanë sa të pak faj, do të marrin dëshkimin që meritojnë, 68% thonë që jo. Marrim një tjetër komunikim, kemi minutën në dispozicion edhe për këtë pjesë programi, se pak më vonë do të shkutemi reklama. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, po afro pak në telefon ose ngrije pak zërin. Po. Mirëmëngjesi. Për temën e folë gjithë një, ha? Po nuk dëgjohesh, zotri, nuk dëgjohesh. Në folë për temën, pa thamë, për temën a diçka tjetër, më thuaj. Po, jo, për këtë, që pasani që të dënohen ato persona, ose ato njerës që i kanë nërtu, me shpijat jashtë standartit. Po po me qenë puna ashtu, të shka kërku kushkuvëri, po dënohen ata, po do të më dënu edhe ato që s'kanë kërku kushkuvëri, edhe shteti që ju ka dhanë, dhe më thanë, në edhe në timit, dhe nuk e ka pravu, atë shpi, atë palat, atë apartament, atë në formë në duhen, si që gjetën tubat, vu me marë mrakë, si me kanë në njeri, katunar, katë vështi vu, në vura një në tjetën, si me kanë mua i satë, për me majtë në rënë, për që ta janë gjona që do të kapë nga koka, kush është koka? Koka ishtë qeveria për pashme, qeveria për pashme, a ko shonë se kush një kapë ato, ata si ka të kush kur vrajtën në 4 vetë në sheshin së me besë, u vranën katamartjet e Shkodrës, u vranën një 37 vetë në Gërdes, kush dhe i ka të në ta, ma nuk i ka kush, në që ose aja po, që ose do shkretë qeveria shqiptare, do bani qeveri e huja, kretë që ishë me përjarë dhe me thanë e huja, se shqiptarës jenë, po që këtë kontrolet të rëpën nga Amerika, nga Gjermania, atjera mund të kapën ta, se për tjera
të janë një saj para folësi për para, të janë si puna ati çakallit, të lehin lam, asnjë që arrestu, për kur gjam. Ja, dori për shkak prap Lulzim Bash, a kërkon prokuroria thot. Për çfarë kërkon prokuroria, ma me son, pa të don parë për gjysha, sa miliard të riave hati bën bashka. Për çfarë kërkon ta prokuroria, më nuk e di për çfarë kërkon ta. Okej. Për çfarë janë një hal. Pra ma jepi përgjigje ti si gazetar, për shkak unë nuk di nëse asgjë. Për çfarë kërkon prokuroria këta? Ja 30 herë deri tash. E qartë. Okej, mirë. Unë të paktën shpresoj që le të themi përgjegjësit do në shkojnë. Në të paktën shpresoj. Nuk di të them pastaj kam besim apo jo, do të ishte domethënë shumë e habitshme që megjithë kishte ndodhur të mos kishte dikë që të mbante përgjegjësi, por të paktën shpresoj, Jemi Smaga i komenton, mirëmëngjes Sandi, thotë që do të ndëshkohet dikush, do të ndëshkohet, thotë, për ata që e bën këtë vend katrahur, nuk do ndëshkohen, thotë, po për ata që i kanë bërë shtëpit vetë, thotë, kush do ndëshkohet? Okej, ndoshta edhe ata që kanë bërë shtëpit vetë, ka një projektues, një arkitekt, një zbatues e tjerë e tjerë. Feroze Komino komenton, urdhrin për cilësi të dobët në ndërtim, thotë, e jep ndërtuesi, thotë, se nuk ndërton, thot, ose nuk jep atë që i takon, që të mos dali kosto e lartë, thot, por e shkurton gjysmë. Kjo është e gjithë situata. Aldi Dodo i komenton, me përgjegjësitë e tërmetit, thot, do merret politika, ndërsa me pasojat do të merret populli. Ridvana Xhillari komenton, nuk ka bërë vaki, thot, në Shqipëri, thot, që përgjegjësi të mbaj njeri. Marr një tjetër telefonat, përshëndetje. Urdhëroni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Andi. Të përshëndes edhe unë, të uroj një ditë mbar. Më thuaj, cili është mendimi juaj? Sa thosh, më jemi të gjuhë me 10 minutë kap në linjë, i mundohet dhe ditë tjera. Po? Akuzë madhe në televizor, në akuzë madhe nga gjithë anët. Prokuroria i dëgjon këta llafe. Prokurori do ta dëgjon akuzat Lindë, akuzat Lulbash, akuzat e Dirama, akuzat zyrtar të lartë për korrupsion, për vjedhje, edhe për viktimat që shkon në 26 vetar. Po? Smerë në ndarë, edhe smerë një masë më po, që se marrë vesh, kështu do shkojmë ne, si do vazhdon fati i shqiptarëve. Po? Akuzat bën haptas në televizion, me numër telefoni, me njerëz që thot filani ka bërë këtë, edhe asnjë prokuroria vetëm ka për një hallegjini fakirane. Pra, shiko, akuzat mund bëhen këtu, po prokuroria do t'i marrë për bazë, ose prokuroria bën akuzën. Ajo është organi i vjen që... Patjetër. Shiko, edhe denoncimet, domethënë qytetarë e tjerë t'i çojnë në prokurorie. Denoncim, apo kush për qytetarë me çoni denoncim qeveri, ata e dy parti qarë që do bëjë qytetarët ta çojnë në prokurori, se ajo merret më te. Pastaj ti bën punën tënde, domethënë, maksimumi që ti mund bësh është që denoncimin ta çosh në prokurori. E merr se merr parasysh prokurori, ajo është tjetër çështje. Duhet ta marrë, nëse ka bazë duhet ta marrë, po është tjetër çështje. Ti si qytetar, maksimumi që mund bësh, le të themi qoftë tek pallati tënd, po e marrin që e di shumë mirë që ka bërë abuzime etj, ti çosh në prokurori. Kjo është maksimumi që mund bësh, se nuk ke çfarë ti bësh ti. Gjithë abuzimet që bën me këto ndërtimet edhe me këto e ka bërë gjithë nga qeveritar, nash pushtetar, zyrtar të lartë, nash bashkak e ta, punëtari që ka punu në ndërtim, nuk ka abuzu me të. Normal, punëtari që punon... Po, për ta mbyllur, lutem? Për ta mbyllur? Okej, nuk që nga optimist për ta mbyllur. Të kuptova, ne shpresojmë, ma unë thash, nuk them që mendoj apo që besoj që do në shkohen, por të paktën shpresoj që dikush të mbaj përgjegjësi. Do në jo thjesht për këtë situatë që është situata e fundit, por për gjithë ato, le të themi, padrejtësi apo ngjarje të pakëndshme që ka ndodhur në këtë vend, dikush të mbaj përgjegjësi. Jemi në studio, vjen komunikimin së bashku, vjen flasim për situatën pas tërmetit, por le të themi, në lidhje me të se çfarë pritet të bëjë sistemi i drejtësisë. Prokuroria vijon hetimet, ne ju pyesim, a keni besim, a mendoni ose të paktën a shpresoni se përgjegjësit do të shkohen, do të mbajnë përgjegjësi. Prokurori i përgjithshëm i riu
zoti Qela, për vion takimet me prokurorët që kanë në dorë dosjet hedimore për këtë çështje, duke dhënë mbështetjen e tij maksimale për që hetimi të shkojë deri në fund. Marrim një tjetër të komunikim, e kemi edhe në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mëngjes. Të përshëndes për një ditë mbarë, më thuaj cili është mendimi juaj. Mendimi ime është se Shqipëria sot është bërë një katraure madhe dhe nuk e zgjidhin dot. Edhe ata që janë në krye, Po? Nuk janë të zot ta bëjnë Shqipërinë. Prandaj Shqipëria do zot. Do zot edhe do zot të portës, se këta njeri bie gozhës, tjetri bie patkojt. Edhe ajo Monika Kryemadhi që fliste mbrëm atje, ajo flet se do të mbroj veten e saj dhe to s'kam bukë dhe në për Tiranë mblet sopa buke për kazanët e gjera, se s'ka, ne po vuajmë. Në qartë. Prandaj Shqipëria t'i verë gishtin kokës e të mbledhin mendjen ata që janë atje, se po i mbajmë mirë e bukur dhe s'po na japin gjë fare. Okej. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. Të falenderoj të përshëndes që të marrë gjitha opinionet tjera. Kastriot Gjoni komenton në Facebook, të cilin e përshëndes. Ande përshëndet thot për temën, do të ndërshkohen thot për përsëri, do të ketë anashkallimet të qëllimshme thot dhe për këtë flas me fakte. Okej, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Alo. Të lutem, ule pak zërin e televizorit. Po. Alo. Po, të dëgjoj, më thuaj. Një vërejtje kisha. Pa tjetër, 2, 3, sa dosh. Po. Bëni një sondazh. Kush flet në televizor? Po? Të gjithë këta që flasin janë mosha mbi 60 vjeç. Po, edhe? Janë servila, po nga i di... servila të komunizmit. Nga i di këto ti? Nga i di. Po. Po i di, i gjoj. Unë, shiko, unë kam mbi 2 vite i gjysmë që flasë për ditë me zonja dhe zotrinë, nuk i di këto, nuk i mendoj këto. Ti i di do më thënë. I selekciononi aty kur flasin. Si? I selekciononi aty kur flasin. Po pse? Pse ta bëjmë gjë tillë? Po ja se ju intereson. Qa u intereson? Kush është pronari i televizorit tuaj? Që rëndësi ka ajo? Si që rëndësi ka? Po që rëndësi ka ajo? Zotri, të lutem, shiko, gjërat janë shumë thjeshta. Kej numër telefonin në ekran, është i hapur nëse kap linjën, nuk kape do të linjën, komenton në Facebook, bësh pjesë e programit, nuk ka lidhje këtu që ti që flet je andi, je dikush tjetër, me pëdën, me pësën, nuk i di farën të dhe nuk më interesën. Po pra qënë si ka, mua nuk më interesën, qënë si ka. Foli e mendimin tënd, unë të pjesë diçka konkrete, zotri. Zotri, ka e të rinjë që flasin. Më rinia është tjetë. Dikini më këto sondazhe që bëni jo këshu pashu. Bëj sondazhe aty. Sa vjetë që janë këta i flasë, atë servil të komunizmit. Okej, mirë, dakord. Dakord, falenderoj. Shiko. Ja u dënuan. Dakord. Nuk bëhet sondazh, do me thënë, sa vjeç janë këta, sepse ta moshën e kanë reale. Kushdo që fletë nga moshën reale. Sondazhi bëhet për diçka që njerëzit kanë mendime të ndryshme. A e kupton? Për atë bëhet sondazhi. Nuk mund të bëhet sondazh, pak në sondazhi, kështu që bëhet për moshën e gjithë secilit, sepse atë moshke. A e kupton atë moshke? Nuk do të them unë je 35 vjeç po apo jo, të lutem. Kështu që gjithsesi po nuk është kjo e rëndësishme. Edhe një herë ja u them, nuk ka lidhje këtu as pronari i televizionit, as unë, as një gjë. Qytetarët që kanë dëshirë të bëjnë pjesë të programit, nga çdo cep i Republikës së Shqipërisë, me çdo lloj bindje politike të tjerë, marrin telefonojnë dhe tonë mendimin e tyre, domethënë kjo është ideja e këtij programi, apo edhe shqetësimet e tyre, dhe kjo është e rëndësishme. Marrim një tjetër telefonat, një tjetër komunikim. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se vjen, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Mirëmëngjes. Thjesht, po, shkurt për temen. Po. Kuptohet se ishte katastrofë natyrore, por fatkeqësia është se nuk vëzhem
asnjëherë nuk po e zem shkaktarët e kësaj katastrofe. Ishte tërmeti, por shkaktarët, domethënë në atë kuptimin. Të kuptoj, po kjo është ajo që unë pyes sot. Kjo është ajo që unë pyes sot. Po. Atëherë. Po, atëherë. Në qoftë se ne kërkojmë të gjejmë shkakun pse ato ndërtesa u shemen aq kollaj, sepse unë kam 2 shtëpi, kam një shtëpi të viteve të errta, që nuk ka psu asnjë jetoj në zonat e lezë, nuk ka psu edhe në 7-9 ka qenë. Pra, thjesht nuk ishte se vuni zoti dorën në disa ndërtesa dhe disa i bani një hil, një padrejtësi, por unë tham të zhjimën shkaktarë, por kam frikë se nuk kanë përdozit për vetëm në arsye, sepse shteti, çdo shtet, çdo qeveri që ka kalu për këto 25 vjet, ka kalu, domethënë është majt me këto padrejtësinë, është majt me këto pseudo nërtus që domethënë thjesht i ke paguaj rishfet aty edhe jep leje ndërtimi, merr leje ndërtimi ndërto pa cilësi. Të shemet të vet për staf aty si pa, ato të vet për staf ato hekur 3-4 aty kryt 40 cm tjerë. Ku ishte ai inxhinieri zbatues? Ku ishte ai kontrolli teknik? Ku ishin? Unë po asnjëherë nuk bëj kështu si mendon populli, kuptohet, por po tisha jo unë po besoj është 99% e njerëzve si mendojnë kështu, po kishte drejtësi sa këto do të kapshin nga ai që ka marrë ndërtimi, që ka leju ndërtimin në ato zona sismike që nuk pranohen, që ka leju atë cilësi ashtu, dhe jo thjesht të futet në burg, se në burg po pojnë palla ata, po të futen në burg dhe të zhdamtojnë, sepse nuk ditë kanë bloku bankat me para. Kanë bloku bankat ato ndërtuesit, por kanë frikë se qeverit, se cifra që kanë kalu, janë të kapuna me këto ndërtuese, me këto biznesmen, dhe do të bëjnë një show, ashtu do kapin, ndoshta do kapin një ata që e kanë përgjegjësinë tek minimale. Të kuptova, të falenderoj telefonatën, me gjërën mjaft vëmendje analizën tuaj, pra ju thoni patjetër që ka përgjegjës, domethënë në këtë situatë përveç tërmetit, por përgjegjësit janë ata tek godinat, tek lejet, tek studimi tokës etj. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga ime, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Sa i përket temës. Si ishte tema? A besoni ose a shpresoni që do të ndërshkohen përgjegjësit për tërmetin e 26 nëntorit? Jo që pse ra tërmet, ose atë se kemi ndorë ne, po zyrtarë që kanë dhënë leje, që kanë bërë abuzime, ndërtues, etj. Domethënë, cilët mendon ti që mund të jenë këta dhe a ke besim se do të mbajnë përgjegjësi, do ndërshkohen? Po, e mora vesh. Për atë që më the, zoti Andi, asnjë nuk do dënohet. Po pse mendon kështu që asnjë nuk do dënohet? Po dako, i dolën të ato të palara atje dhe nuk u dënua, nuk u mora asnjë nuk ishte për dakon. Dako të dënohet tash që ka bërë të ato pistekja aty me ato ndërtimet, jemi 20 fatë. Po? Pasaj e ka me kryeministrin. Po? Tërmeti qeshorit, që ra në Flo, që ra ato shpit atje. Po? Bëri vetëm një ndërtesë të një komunisti, që ka në program në tia, edhe asnjë janë akoma në përsadra. Po bëhen sop e zik për të bërë shpit e tyre me lekat e tyre. Po? Qa balate, qa do në bëja ju atje, absolutisht janë tëra kënjeshtra. Të tëra do që do ngrihen me këta të huaj. Kje do bëja ju. Okej. A i vitë me dua në gjip, del vete në dorës, vete në shijak, vëna ka latë me ata, i do të saj grua ati burit, ku she peri fëmijit, unë ta, jo ti dhe ka për gruaja, se si 5 minuta edhe, ja për të lala, ajo e ishtë të kusuret. Shanë të lafet e kryeministit më të bërshë. Pa i ka lezet një kryeministit të lafe, jo. Del leqene ati, am, pushoti. Faktor pa i patë, kështë në gjë një kryeministit, të keto qika autoritet, a i s'ka autoritet fare, ore. A ju ka autoritet për galatë, vetëm.
e prefektura. Nuk ka autoritet politikani. Okej, mirë. Të falenderoj për telefonatën, e të uroj një ditë të mbarë, marrni një tjetër opinion në studio, vijoni të bëni pjesë e programit edhe të komentoni dhe të votoni në rrjetet sociale, pra normalisht për temën e ditës sotme. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Më thuaj zonjë të dëgjoj. Mirë, se kap me nga telefonin, se thoni kush e ka, kush të ka, kotën një të ndryqen jam e ka, pa hajtë ka me kalu kohën. Më thuaj. Sa për anë do të nënshkuhen. Kur nuk do të nënshkuhet. Pse më nëmë kështu? Në gjithë bashkia Tiranë në qoj leje në rëtimi gjithë ka deshti. 4 vjetë në i boshe në qoj leje vaj sa mund të përbetit. 8 vjetë a i bandjushi në durë, ka 12 vaj në qoj leje sa deshti. Po më bashkisht edhe lejet, individualisht në fare, si nuk i kontrollojnë, nuk u fusin telin e cimentin e betonin e medet si duhen. Asnja nuk do të nënshkohet se tanë janë bashkë, tanë ka shue leje në rëtimi e kurme nuk shkon burë. As me spak, as me gjykat lartë, as kushtetuese, as i sa me të bëjnë show mediatik dhe mek i na ka bëjnë diqa. Se duhet të prokurori i rita, se fa u do të bëjnë amin të dhemisht. Pa mu zbut gjatë rrugë që vaj se zbutin lek, se zbutin gjona si ku atë person kësi ku këtë tjetra. Si këtë prokurore, ta marë po. Ne 2 vjetë ajo, që të kurisën vërëzë ka rigë, që aty e morë lek sa mutje, bani që ta e gjera me tajlën bolla Olsimania, i kënë punë sa dhe kënë punu ha me në shmëri. Po qa në shmëri, dhe kënë soj, po punu. Po ku punet, duhet për tjetër, tash, e me ty, cilë me forë, shka bëjnamin, po shohin, tash, as i sa, as të mërë të zbutet rrugë, të mërë pastelet dhe si tjetë, e mi ulgojnë, e i ka vajnë punë vetë apjera ha qashtu. As në në mshkuhet. As një asë janë si popull me ato. Edhe disa me thonë dika tjetër. Një të shesni për ditë atë vjërësën e atë Albanin ka bëjnë me hangër. Po e të një familjarës janë ka bëjnë për bukë, sa i shesni mutala, ata aty tu i hangër, supe, zhjel, ka e gjitha popull zi kanë ato, e zi me spjegu që janë ka bëjnë. Dhe e në hanë që aty dërë të bëjnë me hangër. Dhe një familjarës janë harë aty në që ka shamë shpjatë tërmeti i kolën po a Mirë zonjë, të falenderoj. Nuk e kuptova që mirako kështë eksaktësisht, thjesht të gjoha që përmënde zonjën Vjollca dhe Albanin. Në orën 9 është programi i gatimit, po në mos gaboj nuk ka lidhje kjo domethënë me njerëzit që kanë apo s'kan për ngrënë atje dhe që gatuhet. Ajo është diçka tjetër, domethënë. Aty gatuhet pak sa për demonstruar domethënë një lloj recete. Marrim dhe një tjetër telefonat dhe do të zhvendosemi me qarkullimin e automjeteve. Përshëndetje, por shumë shkurt. Mirëmëngjesi. Mëngjes Andi. Të përshëndes, më thuaj. Unë të përshëndes. Dëgjoj tani, do të them një çik, po mos më ndalo. Okej, po shumë kohë nuk kemi për momentin, po patjetër që nuk do të ndaloj. Jo, shumë se 3 minuta jo. Tani, asnjëri s'ka për të hyrë gjemë këmbët. Po? Tani do të them pse nuk ka. Do t'i marr radhë. Mbas vitet 90, po von fillon u hap ajo që ato armë do i ekzekutonin atje, u bë gërdeci. Atje ishte na njeriu, nuk ishte shpërthimi na sa atje po t'ishin zbatuar ato rregulla teknike me inxhinier ushtarak, atje nuk do ndodhte gjë, se ata janë specialistë, pa atje duke të shmangun ata se të bësh kisha abuzim atje, do merresh baruti, do merresh ajo. Se ato predat kanë florimin brenda dhe 26 vdiqën, 300 u plagosën. Një pjesë e tyre në invalid trajtohen me pension nga taksa tuaj të mirë. Dhe njëri që ishte me Amerikaj, Trebis kam duke të kështë emrin aji, ande nga zona jone Korçë se i me këte, aji bëri deklarat në Amerikë e herdi këtu, atë nisën për gjanë në Korçë, e sa ju asi e bërnë ata, aji mbedi i vra në rrugë, makina ishte frenuar më poshtë, se ishte specialist aji ekzekutoj atë, se aji e mërë dhe lëshonde unë mërë me i makina, si të endo me lësha e piku aji, nuk u basin gjë. 4 veta në bulevard, nuk ka barbakit të ndodhin, ata sishin asë brënda gardit të kryeministrisë, asë andeja, e pra ta nuk u bëgjuj. Rruga e kombit, a shumë përsi. Të tjera ka shumë e radhë, për tani, për saj për këtë medja është një fenomen që vjen i papritur. Me i thate në rastin tani në ka lajmëron në 21 shtator. Dhe kjo analizë që u bërë ndërtimeve në këtë kohë, mas të tërmetit fundit, zotri, për ta mbyllur të lutem. Jo, më lesë të flasë. Nuk do kishim viktima. Po s'ka më kohë, të lutem për ta mbyllur. Do të asë për temën tani çke. A do përgjigjet njëri për këtë punë? Po, shkurtimisht. Nuk do të besoj se do përgjigjet asnjë. Okej. Mirë.
ore, jo me afrin që të folën tjerë, Të jo me kuptova. që me ndonë ashtu. Të jo me kuptova, sfjerë. të falenderoj për telefonatën, të kuptova edhe për temën e ditës edhe analizën tjetër, se realisht jam limitet dhe më duhet shkoj me Eldin e Radio Taxi Lux për të parë qarkullimin ato mjeteve në kryeqytet, pra në këto momente që flasim. Eldi, mirëmëngjesit, përshëndes, çfarë situate kemi? Në shpresim pak qaste, këtu jemi me pamjet në fundin e rrugës së Durrësit, në afërsi pra të rreth rrotullimit të doganës. Këtu duket që le të themi qarkullimi është i lëvizshëm, po e themi, edhe pse në njërin sens ka disi më shumë lëvizje, por e kemi situatën pozitive. Jemi me Eldin. Eldi, jemi në komunikim, çfarë situatë kemi edhe mëngjesin e sotëm? Po Andi, mirëmëngjes, përshëndetje. Aktualisht kemi situata me trafik, të paktën akset kryesore nuk e kanë mbajtur trendin e ditëve në vazhdim. Aktualisht do ja vendodhjen time sheshi Wilson me trafik të rënduar, fundi Suleman Delvinës pra sheshit Wilson dhe e bllokuar dëshmorët e katër shkurtit që vjen nga diga Liçeni drejt sheshit Wilson. Edhe rruga Sami Frashi me probleme nga sheshi Wilson deri te kura e drejtorisë policisë. Ndërkohë Andi, unë mund t'ju them për akset kryesore, kryqëzimet e para i kanë të kalueshme dhe kjo është një shenjë mirë për lëvizjen e këtyre akseve, por kanë probleme në kryqëzimet e dyta dhe treta, siç është rruga e Durrësit, Lord Byron ka prezencë trafiku, ka dhe trafik rreth rrotullimit Zoguzit, që ka e bën të vështirë këtë distancë midis këtyre dy kryqëzime, pra midis Lord Byronit dhe rreth rrotullimit Zoguzit. Ndërkohë dhe krahat anësor kanë probleme, ndërkohë që edhe te segmenti rrugës Kavajës, nga qendra e kombinatit Andi hym lirshëm drejt kryqëzimit parë me zonën e Yzberishit dhe nga Ish Mistomame deri te dalja e tregut ushqimor paraqitet me trafik të rënduar. Ndërkohë që krau tjetër paralel udhton po me trafik nga fabrika miellit drejt kombinatit, kanë gjeshje trafiku, pra ditë e premte sot zakonisht ka lëkundje midis lëvizjeve të orareve të mëngjesit dhe orareve mbas orës 10. Sot kanë zgjedhur të udhtojnë më herët, çka e bën situatën e mëngjesit me trafik. Po, pak shkurt Eldi edhe për kryqëzimet e tjera të lutem. Pak të vilat gjermane deri tek fakulteti. Po, Andi, edhe rruga Elbasanit ka probleme, segmentet e Unazës kanë gjeshje trafiku, kryqëzimi stacionit trenit deri te kryqëzimi Don Bosës ka probleme, krahu tjetër paralel ka më frymare, por Jordan Misja deri te dalja e rrugës Barikadave ka probleme. Siri Kodra është e qarkullueshme, rruga 5 Maj, rruga Bardyl nuk ka probleme, Zhandark vjen me trafik sot, e priça dhe këtë zhvillimin me trafik në bulevardin Zhandark ka probleme nga zona e Brylit deri te kryqëzimi rrugës Elbasanit. Edhe gjesh fishta me Këto janë pamjet në zonën e stacionit trenit. Këtu duket sikur ka pak më shumë qarkullim. Kjo është situata momentalisht. Eldi, të lutem për të thënë fjalinë e fundit momentalisht, se nuk kemi kohë. Çfarë raporti kemi? Po? Po Andi, paktën edhe 2 fjalë për qendrën dhe 2 jap raportin. Aktualisht qendra ka 2 segmente me probleme, George Bush dhe Suleman Pasha. E llogaritur me përqindje 70% e kryqëzitit me lëvizshmëri trafiku në këtë lidhje të parë. Besojmë që edhe lidhja e dytë me këtë intensitet që unë shikoj në rrugë Andi, besoj se do na shoqërojë edhe lidhja e dytë. Qartë, Eldi, të falenderoj për gjithësi me interes edhe lidhja e dytë, kështu që do të kontaktojmë pak më vonë. Vjojmë transmitimin e drejt për drejt, ju njohëm pra shkurtimisht me zhvillimet kryesore, disa zhvillimet e rëndësishme që i rikujtuam në këto momente, edhe zhvillimet që kanë bëjnë me situatën post tërmet, pra pas tërmetit, ku prej tyre pam edhe një takim të krye prokurorit të Riolsian Çela me prokurorët e Tiranës se përket dosjes së tërmetit. Pra i kanë nxitur dhe i ka inkurajuar që të vjojnë hetimet sepse do të kenë mbështetjen e tij. Ne pak a shumë këtë çështje kemi diskutuar duke folur për tërmetin e 26 nëntorit, ju kemi pyetur drejt për drejt mëngjesin e sotëm, a keni besim se përgjegjësit do të ndëshkohen? Pra a keni besim, ma shpresoni, a mendoni se do të ketë diçka të tillë, pra hetimet po vijojnë? Manim telefonatën e radhës në studio, komentoni edhe në Facebook, votoni në sondazh po ashtu. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Jam shumë dakord me atë telefonuesin që fliste nga Floqi i Korçës. Po. Edhe është e vërtetë. Që as jam ndërtuar shtëpitë, edhe as po ndërtohen. Në Floq. Këto janë vetëm fjalë. Unë do uroja shumë që të kishte përgjegjës. Të kishte përgjegjës, por nuk do ketë.
Nuk kam fare besim. S'ke fare besim, po pse, çfarë të bën zonjë mos kesh besim? E dyta, unë dua të ngrej thjesht një çështje. Po, patjetër. Zona e Korçës rrezikohet përsëri nga tërmete, me parashikime. Ju lutem shumë, bëni dieni qeverisë, të vinë edhe në Korçë specialistët, të verifikojnë ndërtesat, mos ndodhin me të tilla. Haja dhe veshin që po thonë njerëzit. Okej, jam dakord, Tiranë, Durrës, kudo ku ka ndodhur, njerëz, shqiptarë, vendi jonë është. Po, shiko dhe një çik më tutje, mos të ndodh një tjetër përsëri. Se nevojtëm 3 muaj resht nga tërmetet. E qartë. Verifiko. Dje dëgjoja në lajmin e Gjirokastra, e kishte filluar Gjirokastra këtë proces. Nuk e di pse s'bëhet në Korçë. Gazetarë, luani gazetarë, se nuk mundemi, s'kemi akses as gjikundi. Po, ke shumë dritë. Ke shumë drejt. Tani të falenderoj unë telefonatën, edhe të mos përhapim panik më shumë siç duhet, po edhe Korça është shprekur nga tërmete, është një zonë, le të themi, pak a shumë sismike ose edhe ekspertët që e shpjegojnë. Marrim një tjetër komunikim në studio. Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Ky Dirama më zotëri është një demagog i papar. Po? Po të bësh fushat, basi unë më njëdhen 51 veta, edhe luesh me fatkeqësinë e njerëzve, vetëm ky njeri pa shpirt të bot. Po që duhet ti zotërie, në çdo vend botës, vetëm shefat e emergjencave civile, ata që janë caktuar me fjalë. Po? Ata dalin në teren me fjalë, shohin gjënja e qytetarëve shqiptarë. Unë nuk e kuptoj të luesh të thash me fatkeqësinë, të bëj show. Kjo është e turpshme. Zotëri, diçka tjetër përveç kësaj, domethënë, pyetjen që kemi në ekran, beson se përgjegjësit do të ndëshkohen? Më fal, më le të shprehem deri në fund. Patjetër, më thuaj. Të gjithë këta njerëz që kanë ndërtuar në Durrës, po përgjegjësia që është bën thuman të papërgjeshëm që shkuan tërmeti shtatori që ra dhe i lanë banorët aty mra, sigurisht që prokuroria duhet të veprojë në mënyrë të menjëhershme. Sepse në Durrës janë prishur provat dhe lëgënjen, jo morën hekrin, jo morën betonin, jo morën këtë, jo morën atë. Atje po mbyllën të gjitha pisliqet që ka bërë kryetari i Bashkisë Durrësit Vangjus Dako. Po? Në dëgjon. Dhe ky popull do vuaj, asnjë nuk ka për të vuar para përgjegjësisë dhe do vazhdoj sa të harrohet edhe ca ditë dhe mirë ato njerëz me fjalë që kanë ngritur mëshirë të fatit. E qartë. Kaq kisha, faleminderit. Falenderoj për telefonatën, marrim tjetër opinion në studio, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes, të dëgjoj, të uroj një ditë të mbarë, më thuaj. Andi, të paktën unë, personalisht, si gjithë unë nuk kam besim që të ndërshkohen përgjegjësit po pse? Ato që ndërtuan e gjithë në radhë. Pse? E them kështu. Nuk të ndërshkohen se është një periudhë e gjatë, nuk është një periudhë 2 vjeçare, 3 vjeçare, që janë bërë sot, edhe hajde të merremi me to, bëjmë hetusin, e tjera të firim hetusinje. është një periudhë shumë e gjatë. Pra, qysh mas të ikjes së sistemit monist, pra, fillun të nxjerr kokën disa njerëz të tjerë që ish komunist ose ish njerëz me parti të asaj kohe, dhe kështu që betesa blu filluan të bëjnë të marrin to që quhen licenza, dhe e thash aty ku kishte para. Dhe shumë e zorshme për mua sot, edhe nuk besoj, pra, kjo për mua njelet ajo që tua them, si pas asaj po ose jo, nuk ma mërmenje që të ndërshkohen, sepse është periudhë shumë i gjatë. Mirë, ne që jemi populli, që të heqim të kusure prej tërmetit, sepse ato çfarë janë ndërtuar, një pjesë e mirë për tyre kanë qenë jashtë çdo
teknike të ndërtimit. Ka një problem tjetër. Po, ma thuaj shkurtimisht. Unë çuditëm, unë gjithë nuk i bëj jehon partisë në pushtet, majorancës. Çuditëm, pse janë vendosur kaq shumë këto pseudoanalistë me shkollë ose pa shkollë, dhe fitojnë me të madhe se kryeministri po shkoka dhe po boka atje në për këto takimet që bën me njerëzit, dhe po bën shaka, po bën tjera. Ore këto nuk janë trezi, ka një xhelozi të tmerrshme, unë me gjitha të çfarë them, ka sa të dush për të thonë për qeverinë, pra mo, sot në këtë ditë, a mund t'i ngushtojmë këto njerëz, po jo t'i ngushtojmë me fjalë, t'i ngushtojmë dhe me punë, por ama jo, se shkoj këtu me gjonat holla. Dakor. Jo në televizionit tuaj, po në televizionet tjera andi nuk dëgjohen. Faleminderit shumë për kohën që më dhe. Falenderoj telefonatën, do të marrim dhe një komunikim, por shumë pa kohë kemi. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Të lutem më mirë kuptoj një vështirësi e madhe me u kapur burrë, vështirësi e madhe. 1 minutë kohë kemi, sepse rastisë në fund. Më thuaj shkurtimisht. Ja, për sa i përket asaj temës që kemi nxjerrë aty. Nëse ka përgjegjës, për sa i përket paktën për 3-4 mandate, kanë vendosur dagës në Durrës dhe Edi Ramës në Tiranë. Po? Ma gjatë, ma ashtu skeqa, sa e gjithë, po pa përgjegjës, kërësor janë të dy. A beson se do të ndëshkojnë kushdo qofshin përgjegjesit? Pa jam marti, se nuk mund të dënoj vetëm e vetë. Nuk besoj fare, absolutisht fare. Nuk beson? Jo, absolutisht. Okej. A ka mundësia, mund të qojë vetëm të emën burg, më përgjem me shumë burg. Okej. Mirë, të falenderoj. Logike. Të kuptova. Të falenderoj telefonatën, se të thash isha në limit dhe nuk kemi më kohë për të marrë tjera komunikime dhe telefonata. Tërmete 26 nëntori ta keni besim se përgjigjesit do të ndëshkojnë, rreth 700 vota që janë deri në këto momente në sondazh, vetëm 33% thonë po, pra që kanë besim se përgjigjesit do ndëshkojnë, 67% thonë që jo. Ky është perceptimi i qytetarëve, të paktën ata që kanë votuar deri në këto momente.